po e pretopin, mirë po a i shkoj të shirë, ko i cili menje... Seria e pikve u nis me një ngulitje nën kosh. Demetris Morën të Golden Eagle-yllit shënoj pikët e para në duelin ndaj bashkimit. Ekipi nga Suhareka e filloj mbarë ndeshje ndaj rivalit e rajonal pasi shënoj një treshe dhe një dyshe për e përsin 8-0. Shpejt, ylli krijoi e përsi dy shifrore. Madje që në qerekun e parë u shkëputën me 17 pik avantazh. Por në qerekun e dytë u pa loj krejtësisht tjetër. Bashkimi dominoi në parket, madje arriti që nga minus 17 pik të kaloj në e përsi. Me gjithatë në pushimin mes pjesëve në avantazh prej 2 pikve shkoi ekipi yllit. Kampioni aktual arriti ta menaxhojë përsi në qerekun e tretë, të cilin e mbylli 7 pik para. E ky dallim në pik i mjaftoi yllit për të marrë fitoren në xhiron e fundit të edicionit të rregullt në Prince Cafe Superligën e Kosovës. Kjo pasi bashkimi nuk u afrua në më shumë se minus 4 pik. Në fund Gjebraila triumfuan 87-77. Në fitoren e yllit më së shumti kontribuoi Henrik Shirko që realizoi 28 pik. Suharekasit fazën e play-offit do ta nisin nga pozita e tretë në tabelë, kurse bashkimi nga e pesta.